Mirëdita dhe përshëndetje për gjithë shikuesit e orës 7. Mirë se po takohemi në pjesën e fundit të misionit mëngjesit. Do të shoqëroni gjatë kësaj pjese me mua Gonxhi Gërgjaliu si dhe me Nita Krasniqin, kolegën time. Mirëdita, Nita. Mirëdita, jemi mësu minisë mëngjeset bashkë, mirë me gjithë mirë mëngjesi, po mirëdita për ty, për krejtë shikues që jenë të na ndjekë. Është përsej që jeni të e kalu një ditë mirë dhe nuk me folë për motë se ka shtonë dhe koha shumë e mirë. Nuk jemi folë me nitën për motë, ma dje me motë e kemi kry këtë pjesë, nuk do të kemi heqë parashikim të motë, si do qoftë, do të a kemi një grua, një zonjë shumë të sukseshme, që do të alinim vetëm pas pak, jeton në Curetë të Zvicrës, është Ajkune Ahmetaj, dhe e kemi një storje suksesi të saj në fushën e parukerisë. Në fakt, është shqiptarja më e sukseshme sa i përket kësaj fushë në Evropë dhe jo vetëm, dhe është e vetëmja. Mund me shlirë me konsideru si një ndër gratë më sukseshme që i kemi në botë, pra është Ajkune Ahmetaj, vetëm pas pak do të lidhemi me të përmes Viberit dhe do të njoftohemi edhe me salonin e saj që ndodhët në Curetë të Zvicrës. Për ndryshe i ka tre salone, mirë po kësaj radhe do t'jemi tek njëri nga këto salone. Më pas do t'jemi edhe tëftuar tjerë Nita në studio, vjen Vedat Shehu, Floren Boshnjaku dhe Fjola Qeko. Klan Arena në bashkëpunim me zyrën e bashkimit Europian në Kosovë dhe të prezentojnë koncertin festiv për nder të ditës së Evropës. Është bashkimi Europian për ju, me ju dhe do transmitohet këtë djel nga ora 20:45 në ekranin gjigant të Klan Kosovës, po i shohim dhe disa prej pamive, disa prej artistëve që do të performojnë, por më tepër detaje do të kuptojmë nga tëftuarit të tonë. Fillimisht është Ajkune Ahmetaj që puna pret në linje. E kemi Ajkunën, përshëndetje Ajkune. Përshëndetje ju më dyja, si jeni sot? Mirë shumë jemi, knaqësi më e madhe kur të kemi edhe ty në lidhje direkte. Qysh është sot Zvicra? Zvicra është sot pak me shi, po mirë. Mirë është ta, mirë. Tani ku ndodheni aktualisht, ndodheni në salonin tuaj, i cili ndodhet në Curetë, apo jo? Po, është në shprajtën e batë, kanë tutën të rgaut, nuk është edhe një 15 minuta për e Curetë, jam salonin e tretë. Do të thëtë, keni gjithsej tre salonin, ndërsa njëri nga këta ku ju nështa jeni më shpesh, është këtu, apo jo? Këtu jam vetëm të prantën. E në tjera të salonin jam ditëve të tjera, se atë këtë i kam të salonin e tjera në këpire një qenë, banojeve atë të banojnë në gatë, edhe tani jam ma shpeshë, tanina, po jam edhe këtu. E dy salonin e tjera, ku tha që i keni, a i keni në Curetë, apo i keni në vendet tjera? Jo, atë të janë në Minikatonë, tjera të gre një qenë, është në kantëton të Argatë. Ajkune, jeni një ndër gratë ma sukses me shqiptare që i kemi në botë dhe kjo fakt nga bënd të mburemi dhe të krenohemi shumë me juve. Tregona storjen tuaj të suksesit, si arrite që një vajzë nga Kosova t'i prek majat e suksesit, sepse nuk keni vetëm klientë Kosovës dhe të Shqipërisë, por keni klientë të ndryshëm nga e gjithë bota. Po, e vërtit. Unë e këtë profesion e kam do shumë, si edhe tash që e du, edhe është një ndër ondrat më të mdojat, mijat, edhe ka qenë për më konë një njëri i sukses shumë, për mi të regu edhe botës, se edhe unë që jetoj në Zvicër, nuk është aq letë me arrit diqka, se që ku më arrit diri tash, edhe jam shumë krenore, edhe kam qef sanët më të mirat e për qka është puna për flukë me qitë në trek për krejt femnat e botës. A ka qenë e vështirë me arritë diri këtu ku janë njësot? E letë nuk është, pa punë nuk mund është me arritë kur gjo. Qka është shumë e rëndësi që punën dush me doshtë shumë, me gjithë zemër edhe me doshtë me arritë suksesin. Suksesi arritët vetëm me punë, me lumëturi, edhe me ndje njerëzit se me dëvërtet e donë këtë punë, edhe e bonë punën ashtu si që dëshirojnë ato. Sa vite tu ka deshtë ty për me mri të amon ato që ke do ashtu, për me mri me të njoftë për vetë se krej Kosova, po edhe më gjerë? 5 vjetë. Unë ka shku ka daldole,
Po, jam shumë e knaqë, shumë ka shku që shto ka dalë, se dhe që shti me hypë në rënë drejtet e naltë, në ashtë ta kisha lujtë. Do të thonë, ashtu dhe sështë mirë, nuk e preferojnë me... Jo, nuk, une, mu më ka pëlqy shumë që shto, une e foli që ashtu që shë jam, edhe i thamë që to shka menoj, edhe mu më pëlqen shumë se e kom arritë atë suksesin ka daldole, edhe kanë mujtë me po samnat ose gjithë bota se qysh i ndryshoj flokt e femnave për një ditë që dojnë komplet një ndryshim edhe kjo Instagrami, Facebooki më ka bo shumë të njofshëm edhe ka mujtë me arritë shumë njerëz me këto. Nuk po flasim thjesht vetëm për studiot bukurisë, sepse Ajkuna ka dhe linjat brendet e saj, ka flokët e saj, apo parukët, pastaj përveç parukëve keni edhe ngjyrën tuaj që e keni kriju vetë, si dhe i keni disa të tjera, gjana të tjera që duhen për flokë, qoftë për dredha ose me drejtu flokët Figaro e këto që janë të dëmbëzdoshme. Tregona ma te përse qysh lindi ideja dhe sa ishte vështirë me kriju brendin tuaj të këtyne tre llojeve të ndryshmet për flokë. Pjarisi një herë me ngjyrat e mija. E ki për qefi ngjyrat, apo? I ke shumë për qefi ngjyrat? Shumë për qef. Kam qef krejt ngjyrat që ka egzistojnë, kam qef mi bo. Mirë, hajte të prezentojnë ngjyrat. Kjo është ka jam shumë krenare të ngjyrat e mija, që i kam 50 nuanca, është janë këtu, që i kam përmi 20 frizirë, kam Zvicër që ju japë ngjyrat e mija dhe ju japë kurset e mija. Kjo ide ka lindë se unë e kom përnu me shumë ngjyrat ndryshme edhe ka një lojt ngjyres që më ka pëlqy të një, si ku për shambull vela, më ka pëlqy, ama ato tjerat më kom kam pëlqy edhe e kom bo prej si cilës ku marrë dishka që më ka pëlqy mas shumëti edhe e kom kriju ngjyrat e mija. Në ngjyrat janë të 50 ngjyrat. Ngjyrat naturale janë si të krejt, po ngjyrat e bardha, nuancat e bardha i kumë bo pak më special që nuk mund është me gjithë kurkon tjetër përveç se të une. Dhe përshon ngjyra shumë interesant. Shumë ngjyra. Janë këtë ndryshme. Shkon prej ngjyres dzez, deri ngjyrë karamel, bjant, gjitha lojet që ka e dëshërën e femën. Se është e vërtet që zakonisht femrat, kure lypi ngjyrën e bardhë, ka shumë lojet ngjyrës bardhë, edhe se cila e ka shije ndryshe, kështu që aty i posh shumicën e ngjyrave që për një me është fështirë me i bo. Po gja fështirë. Po përveç ngjyrave, ju keni po ashtu dhe paruket, që janë shumë të domosdoshme dhe mduke që kushdo që i përmend paruket, ose kushdo që i ka nga VIP-t, janë paruket e Ajkunës. Ose kur i shohim që janë kualitetit lartë, janë praft Ajkunës. Po, shumë e vërtet. Edhe kjo është diçka që nuk bëhat shumë letë, paruket me i ly edhe me i ndrejt, që ashtu se që është dëshiron klientja, është i procedurë shumë ma e gase që menojnë shumë. Edhe jam shumë krenare që e ku mujtë me bëhat brendin për me mujtë jo veç klientët, po edhe këngëtarët me ndru lukin në për videoklipe ose në për koncerte, edhe e kanë shumë alet për me i vendos. E qysh më rrin me i bo kaqë të bukra edhe me kaqë kualitet, se kemi ndëgju që përveç që i kitë bukra, si krejt këto që i bën floka shurrejla ose drejt, krejt kanë kualitet, nuk t'i dëmtojnë flokët. Qysh kemë rrin dhe rrit qëto? Për perikat me i bo, kjo është edhe një dishka që dush me doshtë, se me një perik me ly, ose me bo kualitetin e perike, se unë kam qëtë më punu me kualitetin maj mire që egziston. Kualitetin e kam Rusjen hejt, është kualitetin maj mire në bot, është i për momentin, që për mu është shumë më rëndësi, më konë kualiteti venin e parë. Ta ne vjen ngjyra që i ly gjithmon me ngjyrën tem, qka dhe që t'koft një perik, ose diqka i ngjyr, ose flokt, ose kejt i ly me ngjyrat e mija, që i kom super mensh, ta shte këto i di si mshel, qka dhe që t'koft i di krejt kejt bohën me ngjyrat e mija, edhe me shamponat që i kam linje në shamponat, ta shte janë një linje moda o bo prej një shamponit që i kom dhere pari o konë silver shampo, kja është
kundër flokut caret, që ju bëm flokët e caret ambion, e qesim këto, edhe ju duke cikur me I bo prej frizirkës, me dollë, prej frizirkës. Kjo kone e para që e kum qitë, tani kanë dollë edhe linija tjera, sikur se une gjithmoni pyti klientët, se qka dëshironi ju për meje? Qka keni qef me pas ju për meje, për lej linijes që ju do këtë e mje? Une shka një herë të klientët, tani I boj produktet e mija. Qka janë të produktet e mija, e mira, se une kum provu krej produktet. Qka egzistojnë kum provu? Edhe I ku marë të si cilës, e ku marë matë miren, edhe ku në bërë produktin tamë. E ka pa që ka për mojë po I mungon ngjyrave ose shamponve të tilë, dhe e ka bo atë kombinimin që me arritë perfekten? Po, edhe që ka është mira se unë e punoj, këtë I kam produktet pas silikon, që nuk e dëmton flukun, kjo e konë shumë e rëndësi për mu. Mira, e ku na mundëmi me I pa ndo një paruk, e ke një ofër? Paruk, jo, nuk kam, po bashkë krejt I ku marrë veç parukën, jo. Edhe pëse përshirë në disa prej flokëve, shtesave, I kemi edhe në dopa. Ati shtesat, po këto janë krejt extensions në mëntamen, që I kumë qitë, këto kjo ka shku, kjo ka para 4 vjetë, po I ku marrë do këtu nga. Po. Kjo është bishte që e kumë qitë. Tuna, përshirë. Tuna është një dërkëntarë më të preferune edhe I bajtë falja shumë edhe e du shumë edhe e kumë posë në derin me posë tunën për para extensions të mija. Kjo është bishte, këto flokët janë krejtë, Rusja në herë nuk pënoj me tjera flokë. Këto janë klipin extensions, këto me klipsa, janë 200 gram edhe 70 cm gjata. Qka është për momentin që ta shti in janë taping extensions që me të vërtit nuk e prishin flukin të është për të regoj një e kumë qelë një për me po se që është duke në taping extensions e kumë o një ombri këto vendosen në formën e tërtë këtë do me thonë nuk vynë di shkanëzëci kur gjo vendosen në flukë është si në gjitha e që I bashkon? Po, këto janë dy në gjitha dhe I bashkon në flokon. Edhe mund me najti derin 2 muj, flokon nuk e prish absolut. Mas 2 mujve që ka është e mira, se une kvaliteti flokon që është qaqin mirë, mund është derin 2 vjetë mi përdorë. E hjek edhe veç në drën lepakon edhe I vendos apet. Kjo metodë është tashmë edhe në vendin të punë duket? Keni bashkëpunoni, sepse bashkëpunoni edhe me frizerët Kosovës dhe Shqipëris, ju jatë një gjdojrë këshila ose ju dërgoni kështu materialet të ndryshme, dhe arin shumë shpejt edhe në vendin tonë, sepse pëlqehen shumë flokët, I kushtojmë shumë rëndësi, pamjës e jashme. Po, qashtu është. E kjo është ashtë për metoda ma e mira, që edhe në Kosovët, jo në vetëm në Kosovë, po në ketë botën, janë të posë është një metodë shumë e mirë, edhe ki flokë, edhe mund është me bo volumë në flokë edhe gjatësien, edhe shka është me rëndësishme që nuk t'i prish flokët. Mirë, po, si kujtesin e që kualiteti tyre të jetë I mirë, ku I përësit një zakonisht flokët? Unë e flokët I marë në Zvicër, në Zvicër është kualiteti ma I mire që kam pa diritar, se kom punu me shumë brendet tjera, Këto e këmë vendosë me I ba, e kemi ato kemistat që I prodhojnë flokët, edhe ata mi kam bani gjyrat, kvalitetin, se qyshe këmë do ashtë tone. Ashtë një qmim, ma I lartë, ama javlin, edhe nuk e ndroj asë njëherë. Deri ta ashtë nuk vjem shprejhe me ndru kvalitetin e ta ashtë që e kam. Unë jam e njëfshme edhe për kvalitet edhe kjo do tjetë gjithmonë. Edhe pse unë e kom të gju që Ajkuna për neve shqiptarë të bëndë gjithmonë që shime, kom të gju që ishë shumë zemër mirë. Po, njëtë si filantropë ose bamirëse, Ajkunën kështu nëse veqe e kërkoni në Google, nuk njëtë vetëm për punën e saj që bënë në këtë fushë, mirë po është edhe njëri që indimon sidomos atyre që kanë nevojë edhe sidomos vojzave të Kosovës më do këvukur. Ajkunën,
këto produkte t'jujat nuk ndodhen në Kosovë. Flokët ndodhen sepse I porositin, mirë po ngjyrat dhe të tjerat nuk ndodhen. A keni mendu që në një të ardhme me hap ndo një dyqan dhe me pas mundësi qytetarët e Kosovës ose të Shqipërisë me I ble produktet e juja pa pas nevojë me arë në Zvicrë ose me I porosit? Po, ra pandemia dhe mu prishin këgjë do plane që I kom pas, po kësë me atë prej zotet edhe të t'jem edhe në Kosovë, dhe mas jam shqiptare, kam qef edhe në kanë kvaliteti edhe emni jam aty në Kosovë. Jo vetë në Kosovë, po edhe në Shqipni. Veletash në Shqipni e kam një kurs që do t'a japë për taping extensions në Tiran, edhe që se lën pandemia, kësë me do t'vi. E qysh mundën me u bashku ato që dojnë me marë pjesë në atë kurs? A veç jënë kërë? Ajkursi është për momentin privat, që e ka dosh një kompani shumë e sukseshme në Shqipni, edhe tash për momentin jemi të këqyrë, jam të idonë një herë kursin privat për ato që e përdorin, për me mujtë anë edhe ato me dhonë kurset për të tjerët, ose stylist për tjera. Mirë, për kujdesit me na bo me flok në vajzave, pas taj përveç me na bo me flok, me na në gjyros flok të aman me brendin e saj, edhe me na I dredhu së drejtu, po ashtu me brendin e saj. A I shojmë pak edhe të tjera, që ka I kene? Po, I kam pjastrën, e kam qitë para, është edhe ko e ga, para një viti. Qa e karakterizon këto? Nuk të njëta. A qka e karakterizon këto? Unë e gjithmonë, kur qesë di shkam trek, I marë krej produkte tjera edhe I këqyri se cilën muj mi vjetë di shka pisojnë. Që është e mirë edhe që me bo një produkt perfekt. Edhe kjo ka dollë, qka është e mira se është edhe me dansë, të me thonën edhe me ujë, por edhe mund është me përdorë edhe normal. Këmë doshtë pjastën me pas pak ma gjonë, që gratë mi drejtu flokët me shku pak ma shpejt, është prej keramikës, edhe imbronë flokën shumë. Na gratë ka njëherë s'kina ku, edhe këmë doshtë diçka me bërë që... Kur s'kimi ku? S'kimi ku, I gjithë mund të ubutë, ma shpejt mi bërë, E tash kjo është I produkt që besoj që për 10-15 minuta I krynë, ose që ka do të qoqosë, ose për dreva, ose për fluk drejta. Ko ka ideale për neve që jemi në emision më njështë. Faktikisht ka është të tregu që... Nështë ta nga vjen me flajtë gjysore ma tepër. Unë ka është të tregu që mu më karoa me mi drejtu flok të një frizar këto që kam qenë, më karoa me I drejtu flok me këto, edhe mi ka përfundu shumë shpejt, edhe më kam pëlqy shumë. Do me thonë, na femna të kemi problemin që na petovën flok, adin, zakonisht me drejtus, nuk më ka ndodhë kjo, edhe mi ka përfundu shumë shpejt. E kemi pas super gut me I bo, edhe më ka pëlqy shumë. Faktikisht jam interesu për këtë produkt jujen. Po vjen mirë, kur vinë Kosovë, kam I pruda. Falënderit shumë. Mundën me I porosit? A ju kontaktojnë nga Kosova? A qysh bën porosijat? Po, pjastrat, jam veç në Tiran, atje mundën me porosit. Për në Kosovë, ende jo. Po, besoj që këtë vetë të të bëjt diqka dhe që me mujtë edhe të Kosovës me I blej produktet e mija. Qëka ka dollë majeria që tashtë që këmë qitë mbronë ta, është dredhusja I thojna. Perfekt. Dredhusja. Kjo është diçka special, që dhe formën e ko special. Nuk e ko qëtu të rumullak, po e ko si pak ma gjonë këtu. Perfekt. Edhe kjo është një produkt shumë I mirë, edhe besaj edhe kjo dhe vjenë sa ma shpejt të bëjtë Kosovë. Këtu janë shqitë produktet shumë mirë, Në Zvicër, se në Zvicër ma shumë që shkon me online, që porositin me online, edhe janë konë të gjitha produkte që I kumë qitë dhe rritash në konë shumë sukseshme. Do të thotë, këto nuk porositin vetëm në Zvicër, po porositin gjitha ndej, kush do që dëshirëm I pas produktet e Ajkunës. Keni edhe raporte me frizer të tjertë, ndryshme që jetojnë në vendet ndryshme qofë në Amerikë ose ku do? Po, kemi pas do plane... Për në Amerikë që kom pas me bo një masterclass edhe jam qenë eftune edhe në New York Fashion Week, po ra pandemia edhe nuk mojtë me shku.
kam një kontakt shumë të mirë me Shqipen Amanin, që është një make-up artiste shumë e suksesme në Amerikë. Instagrami, po na bjen edhe kontakte tjera që me mujtë me pasë se sa shqiptare janë suksesme në këtë botën. Edhe përshëndes, masira fjole, atasht për ta. Janë ka edhe shumë stylista këtu në Zvicër, make-up artista në Zvicër, që janë shumë suksesshëm edhe shumë të mirë, me gjithë e kam mirë edhe ngjyra që mi marrin, nuk janë vetëm shqiptare, janë edhe zvicranka, italianka, që i marrin produktet e mia, edhe po ka në këtë botën, mund është me gjithë një shqiptarë suksesshëm edhe. Unë jam shumë krenare për këto, se pse jo me tregu talentin që e ki. Jo vetëm te muzika, se ku Dua Lipa, Rita Ora, ose të tënë tjerë, po me tregu edhe tjera të qene që i dim shumë mirë edhe jemi shumë dzotë. Jo veç femrat, po edhe meshkujt. Allah, femrat ma shumë, po na du fasojnë se meshkujt me suksese. Ajkune, momentalisht po isho punëtorët që veç janë duke punu, prej mëngjesit ka klientë që vinë edhe kanë kërkesa? Po. A mund të rëmë që pak me i po? Po dëni me popa? Po pak, klutem. Po, sa bukur po do këtë bandi. Ka të regoj edhe pak salonin. Halo! Halo, ca me! Ta shabit klientë e përshëndeta. Po e përshëndesim edhe ne këso. Kjo është salon e tretë, që është në shprejtë mba, ka këtaj pa kamera, ma shta mujna me pa më mirë, po. Edhe këto janë të flokë. Po. Mirë, Ajkune, ndërkohë dhe të flasim edhe për kohën e pandemis, atje është një gazetë zvisroane që ju ka vendosë në balin të gazetës sësaj. Po. Dhe ka qenë një intervjistë e juja që e kini zhvillu me ta, apo jo? Pësa ju ka bërë gjumë të këtë fakt, sepse ma herët kur kemi bistedu më tregu që ka pasë edhe shumë frizerë të tjerë, mirë po pikrisht zvisranët kanë vendosë në balin të parë me vendosë Ajkunën dhe punën e saj. Për këto jam shumë krenare, se gazeta ma e shikushme në Zvicër është 20 minutën, edhe kanë vendosë me bërë një intervjistë për mu. Në kohën e pandemisë, janë konë 7 javë, janë konë krejtë rrugojat që janë konë në byllë, këtë në Zvicër, edhe o konë dita e hane, që i kanë përvu me i qelë, mështë parë janë konë salonet e frizerkav, edhe thëjve, që i kanë qelë e kanë përvu për me i qelë, edhe e kanë bërë një intervjistë me mu, përshka këtë pandemi, se që shkime reagu tashtë, se janë konë të regula, që u duftë me majtë një metër e gjysë, mi bo këto karrikat që mësë me mujtë më ullë, tani mungoj këni karrik, tjetra që me posë të qaq ma shumë ven, hapsir, edhe më kanë pytë se që ka me nënë te për këto, a ki me posë shumë humbje. Po në mirë masimi të humbjet, a kini posë humbje gjatë kohës pandemisë biznesi juj? Jo, nuk kemi posë, s'kemi posë. Te frizerat, jo. Në fillim, atëherë, kure banëm të atë dy mujtë e parë, që i kemi posë regullat shumë të reta, edhe që s'kemi gudzu me majtë ma shumë se dhe në ora 7 qilë, o duftë më mbyllë salonin në ora 7. Atëherë, një dy mujtë e parë, o kom pak ma zërë, deri sa jemi mësu, edhe maskat me i qitë, këti më banë maskat 9 orë, për fillim është gjithë më në zërë. Edhe kjo kon një bashkëpunim edhe që o ledzu shumë online, intervista ime edhe kanë vendosë të një më nëqitë në balin 20 minuta. Shumë mirë. Po më vjenë shumë mirë që po dëgjoj suksese të tila nga jo. Juroj shumë suksese. Ajkune, di që kemi shumë që ka me folj, po të presim në Kosovë me arë së shpeti edhe pas taj me vazhdu bisedin edhe në studio ta më ngështo. Ose pse jo me të vizitu në Zvicër në. Ashtu dhe ma mirë. Faleminderit shumë. Ju falenderoj shumë për ftesën edhe i dëshiroj një ditë mirë e të mbarë. Gjithashtu dhe juve dhe gjithë stafit tuaj. Edhe shikuesve të Klan Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit.